Selamu alejkum shikues të nderuar. Mirë se po takohemi në emisionin Kolazh Javor. Të hënën Hoxh Enes Goga në emisionin Modele të përkryera foli për metodat pedagogjike të pejgamberit alayhi salam me të rinjët. Ndërsa se si mund të kemi një jetë më të mirë në varrezë ishte tema e radhës për të cilën foli Hoxh Enes Rama në emisionin E drejtë për drejtë çka thot feja. Hoxha theksoi se lumturia nuk vjen si pasojë pasurisë së jashtme, por nga pasuria shpirtërore. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot inma mathalu sahibul qurani kamathalu sahibul ibl thot shembulli i atij njeriu i cili e ka mësu Kur'anin përmendsh e ka memorizu Kur'anin është sikur se shembulli i devës së lidhur thot nëse ti e mban devën të lidhur atëherë ti do ta ruash devën mirëpo nëse e zgjidh devën atëherë devja do të ikë prej ty. Që i bie, me këtë shemull, pejgamberi a.s. dënë t'i porosit gjithë ata të cilët e kanë mësu Kur'anin për mendsh, se nëse ata dëshirojnë gjatë tërë kohës ta kenë në memorien, në mendje dhe në zemrën e tyre Kur'anin, atëre duen t'i qasën Kur'anit vazhdimisht, duhet t'a përsëritin Kur'anin panda. E nëse një njëri e kanë mësu Kur'anin mirë, po më pas nuk lexon në mënyrë sistematike Kur'anin dhe nuk e përsërit atëherë Kur'ani do të ikë prej tij, njashtu sikurse do të ikë deveja në momentin kur zgjidhet ajo. Transmeton Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu Omer ibn al-Khattabi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë shembulli i atij njeriu i cili ka jap sadaka e më pas e kërkon lëmoshën e tij t'i kthehet. Një transmetim është shembulli i atij njeriu i cili i bën dikujt dhurat e më pas kërkon prej atij personi t'i kthehet dhurata, është sikurse shembulli, pardon nga ju, i qenit i cili e kthen ushqimin e më pas të njëjtin ushqim të cilin e ka kthy prapë han dhe vjedhurën e tij. Do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e krahason personin i cili ka jap lëmosh, mirë po i kërkon personit të cilit i ka jap lëmosh, t'ia kthen lëmoshën, apo një transmetim tjetër, nëse ndokush dikuj i bën hedije, mirë po më pas kërkon t'i kthehet hedija, është sikur se shembulli i qenit i cili e ka kthy ushqimin e tij, e ka vjell, pastaj të njëjtin ushqim prap e han. Tregon Enesi radiallahu anhu se erdhi një grua te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: "O i dërguari i Allahut, nana ime ka ndruar jetë. Para se të ndron jetë, ishte zotuar se do ta kryen haxhin. Tani unë, cili është obligimi im që un kam për nanën time nga sa ajo para se të vdes, është zotuar se do ta kryen haxhin, mirë po ja vdekja nuk ja mundësoj të krynë haqin. Atëherë, a kam unë obligim karshi nanës sime?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "Si kur nana jote para se të vdiste, të kishte një borgj, dhe më pas e zën vdekja e ajo nuk e ka la borgjin e saj, a jeti e obligume me e kry borgjin e saj?" Tha po, tha atëherë, tha borgjin ndaj Allahut është edhe më parë obligim që ti të kryen këtë zotim të nanës tënde, edhe pse ajo ka ndruar jetë. Ai i cili e kërkon lumturinë, ai i cili e kërkon jetën e mirë në këtë botë, në varrezat dhe në botën tjetër. Nga se tham, ai që në këtë botë ka qenë i lumtur, do të jetë edhe atje. Ai që këtu ka jetuar jetë ngarkuar, nuk është lumturia në begati, në begatimin e tij me aspekte materiale, do të them. Nuk është jeta e lumtur në mundësit e mëdhaja që i ka pas përshyzuar në këtë botë, jo kështu. Kasi lumturia nuk vijen nga jashtë, lumturia buron nga brenda, nga brendia njëri u të është lumturia. Sa njerës, për shambull, janë të knatëshma që e kanë, janë të lumtur, edhe pse ndosha nuk posedojnë shumë para. E sa të tjerë kanë shumë para, por nuk janë të lumtur. Nga se shvërdetuar për mes shumë studime dhe lumtimeve se paraja, nuk e si lumturin. Shejhu l-Islam Ibn Taymi rahimuhullah thot el malu kel himar, pasuria është sikur gomari. Për çka shërben gomari? Për të hipur. Do kërkohet normal, gomari është i nevojshëm, por për të hipur. Para mendon njëri i cili ka marrë gomarin dhe nga dashuria që ka ndaj gomarit nuk e lën që të prek në tokë për e bën qaf. A është normal ky njeri? Të gjithë do të qeshtim ne me këtë pamje.
të gjithë të na duke kjo pamje shumë jo normale, absurde. A vendos njëri gomarin mbi shpinën e tij? A vendos njëri u gomarin mbi kokën e tij? Nuk e bën kët njëri. E sa njerëz e kanë vendos pasurinë, e kanë vendos kët botë, e bajnë përsëroni. Nuk e lëshojnë të prek në tokë nga frika se pa humbin. Nërsa i cili ka punuar në këtë botë që ta gëzën Allah Xhelalu Ala, do të gëzohet edhe ditën e takimit me te. Andaj qëfar thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thot, li saimi farhatan. Agjerusi i ka dy gëzime. Farhatun inde fitri, wa farhatun inde liqa i rabbi. Një gëzime ka kur të bën iftar, nga si i gëzohet një suksesi të madh që e ka rrit, një obligimi të kryer për hir të Allahut, një detyre të kryer si duhet, i gëzohet në iftar, besimtari i gëzohet iftarit, jo për shkak se ka mundësia që të hanë buk, por për shkak se e ka kryer detyren si duhet, kësa i gëzohet. Dhe për shkak të këti gëzimi këtë botë, do të gëzohet edhe në botën tjetër, pa tjetër. Vazhdojmë shikues të nderuar emisionin Kolazh Javor dhe e sjellim edhe një përmbledhje nga dita e hënë. Hoxha Dat Islami në emisionin Përfitime nga Islami ka folur për përfitime nga dhikri. Ja e juha alladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, o ju që keni besuar, përkujtojeni Allahun shumë. Besimtari përkujton Allahun nga se Allahu e ka urdhëruar dhe me këtë ai bindet se ka quar në vend një urdhër të Allahut xhellahu ala. Para mendoni të nderuar vëllezër dhe motra, nëse ju merrni një urdhër nga dikush që është përgjegjës për ju, qoftë prind ose pundhënës ose dikush tjetër, dhe ju e kryeni atë urdhër, jo e kryeni punën me të cilën jeni ngarkuar. Çfarë kënaqësie do të ndiheni ju kur do t'i prezantoheni prindit ose pundhënësit tuaj? Ja, unë kam çuar në vend atë me të cilën ti më ke ngarkuar. Kam realizuar detyrën me të cilën jam obliguar. Allahu nëpërmjet dhikrit neve na mundëson që ne dalim nga errësira, nga mëkatet, nga gabimet, dalim në rrugën e drejtë, në dritë, në rrugën e respektit për Allahun të bareke wa të alam. Pastaj nga ato gjërat që dëshmojmë për vlerën e madhe të dhikrit, është ajeti kuranor në të cilin ka thënë Allahu të bareke wa të alam, fadhkuruni adhkurkum, përkujtomni që unë t'ju përkujtoj juve. Kanë thënë dietarët, më konkretisht Ibnul Qayyim rahimahullah, sikur dhikri të mos kishte asnjë të mirë tjetër me përjashtim të kësaj që Allahu të përkujton, do të mjaftonte. Njeriu i cili e përkujton Allahun të bareke vë të alam, ai njeri ka gjallëri në zemrën e ti, në jetën e ti, ai i ngjan një gjallë, është një njeri produktiv, ai njeri është që ka realizuar edhe atë qetësinë shpirtërore, atë lumturinë, atë prehjen shpirtërore që nuk mund të realizon me asgjë tjetër. Ka thënë Allahu, ela bi dhikrillahi tatma'innu al-qulub, vënire, me përkujtimin e Allahut qetësohen zemrat. Na ka treguar Allahu xhallahu ala se për të arrit qetësinë shpirtërore, për të arrit lumturinë, ka vetëm një mjet, dhe kjo është, dhe ky është përkujtimi i Allahut te barekuhu te ala. A pranohet namazi nëse falim pasurën Fatiha? Nëse çajm në namaz, a e prishim atë?
Janë disa nga pyetjet të cilët u trajtuan në emisionin duke kërkuar përgjigjen, ndërsa për këtë çështje ka folur Hoxh Lukman Hoxha. Ndërkaq fëmijët duhet edukuar para lindjes. Një temë tjetër që u trajtua në emisionin Edukimi i fëmijëve me Hoxhën Ahmed Kalaja. Në këtë emision janë përmendur edhe disa rregulla të periudhës pas lindjes së fëmijës. Nuk pranohet namazi nëse ajo bëhet vetëm me shahadet dhe kulhu Allah për personat dhe njerëzit të cilët mund të mësojnë fatihan ose edhe e din, por nuk e thonë. Pra farz, obligim parsor i ledzimit Kur'anit është ledzimi i surës fatiha, pa të cilin nuk pranohet namazet. Dhe në rastet që njeri unë dështë a kohë të gjatë edhe është i shtyrë në moshë dhe nga familia nuk kam suar sure dovë që i themi dhe i kam betur vetëm kjo shahadetja dhe kulhu Allahu, a ban të falet me të? Po ban, do me thonë në atë rastin e fundit që nuk ban të lijet namazi është më mirë të falet me kulhu Allah, me shahadet, me subhanallah, me la ilaha illallah, gjdo dhikr, gjdo përmendi Allahu që bëhet në cilin do pjesë të namazit është e mjaftueshme për ata që nuk din. Fillimisht të çajturit për hir të Allahut është shumë i lavdëruar, është pjesë nga jeta e përditshme e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i cili shpesh herë gjatë leximit të Kur'anit, gjatë faljes së namazit, është dëgjuar edhe zëri i tij edhe më larg duke çajtur. E transmetimet që i tregon Aisha radhiyallahu anha se ju ka lagur mjekra, pastaj edhe vendi ku është falë kështu me radhë, e sahabët e ti, Ebu Bekri për shembull, që ka qenë i njohur me të çajturit e ti, sa që kur i dërguari Allahut e urdhëroi Aishën që ti thotë Ebu Bekrit që del të falë namazin, Aisha arsitua tha, ja Rasulullah, zëri ti asë që dëgjohet nga të çajturit, në më thënë nga të çajturit e shpesht. Dhe kjo është mirë, ma di është e kërkuar, si në mos në rase kur njëri ju përkushtot në namaz e kërkon gjennetin, kërkon mbrojtje tek Allah nga xhehenemi. Padyshim që mëkatet që janë bërë fillimisht në moshën para moshës madhore, ato nuk llogaritën tek Allahu i madhruar. Ato që janë bërë pas moshës madhore, qoftë ai prej moshës 11, 12 deri në 15 e kështu me radhë, janë mëkate, regjistrohen si mëkate, por çdo mëkat mund të fshihet, sidomos kur bëhet me pendim të sinqert, e sidomos kur nuk përsëritet. Për atë arsye, njeri jo duhet pendohet. Por edhe nëse mëkati i bërë, si në mos në moshë të re, ai përsëritet, qoftë nga neglijenca, qoftë nga pakujdesi, qoftë nga mundësia e devijimit në një kohë periudhë caktuar e kështu me radhë, përsëri vjen pendimi, vjen Ramazani, njeri jo pendohet, i kthehet xhamis e kështu me radhë, ose lidhet me shokë të mirë, edhe prap i kthehet rrugës Allahut, prap vazhdon rrugën e drejtë, duke lut Allahun mi afal gabimet e kaluara, duke u përpjek mos me i përsërit ato. Shumë rëndësishme, do të thonë mënyra se si ju e niset edukimi qysh me lindjen e fëmijës, që do të thotë, do të thonë babai dhe nëna, do të thonë ndodhen përballë një fakti të kryer tashmë, kanë sjell në jetë së bashku, pra mendimin e Zotit, kanë sjell në jetë një njeri, një jetë të re, do të thonë shtuar një jetë në familje. Dhe ndjesia e përgjithshmërisë për krijesën që ka ardhur, unë mendoj se është hapi më i rëndësishëm i edukimit të këtij fëmije në të ardhmen. E para, e dyta, nëse ne kërkojmë prej fëmijës që të jetë i edukuar, ne duhet të shohim se çfarë kemi bërë ne për fëmijën, që do të thotë në një rast për shembull, vjen dikush tek Omer ibn al-Khattabi dhe i ankohej për djalin se nuk e respektonte etj. I thotë Omeri, sa i ke mësuar nga Kurani? Tha hiç. Tha sa i ke mësuar nga hadithet, tha hiç. E po tha je ti ai që nuk e ke respektuar fëmijën tënd, pa ai nuk po të respekton ty. Që do thotë, nëse ne kërkojmë që nesër pas nesër fëmijët tanë të jenë dikush në jetë, nëse ne kërkojmë që nesër pas nesër fëmijët tanë të na trajtojnë si prindër dhe të ndjehemi të nderuar prej këtyre fëmijëve, ne duhet shlyejmë ndaj tyre disa detyrime dhe vjen pikërisht ky moment që është edukimi i fëmijës me lindjen e tij. Dhe nuk ka dyshim, nuk ka prind që mos ndihet mirë që u bë me fëmijë.
Unë mendoj domethënë se një nga sikletet ose një nga brengat më të mëdha që ka një çift është a do të kenë fëmijë, do të kenë fëmijë. E ke parasysh ai sikleti mbeti shtatzën, nuk mbeti shtatzën. Në momentin që vjen fëmia, domethënë është dhuratë, ka quajtur Zoti mrekullia e kësaj bote, ka quajtur Zoti lulja e kësaj bote fëmin, domethënë sepse është një moment ku njeriu që unë shoh me veten time për shembull, mund të jemi lodhur, mund të jem në momentin që shkoj ke shtëpia dhe gjej Ibrahimin e vogël aty domethënë kret lodhja, kret mërzia, madje edhe gruaja ndonjëherë domethënë kur më shef që jam i lodhur, jam i raskapit, thotë merr pak Ibrahimin qetësou. Ë domethënë njeriu sikur shplodhet, sikur ja thith të gjitha ato energjitë negative. Domethënë gjëja më e rëndësishme dhe gjëja e parë është që të falënderoj Zotin për këtë dhuratë dhe këtë mirësi që i ka dhënë. Akika është kurbani që therret me rastin e ardhjes së fëmijës në jetë, pra si një normë e lartë e falënderimit Zotit për këtë dhuratën e mrekullueshme që ti tashmë do të jesh me trashëgimtar, ti tashmë do të kesh një mbështetje në jetë sepse fëmia fundi e fundit është trashëgimia e prindërve të tij dhe do të ruaj emrin e tyre, po njëkohësisht edhe është një mbështetje në të ardhmen sepse jeta bën të veten, domethënë se ti do të kesh nevojë ku do të mbështetesh diku. Faktikisht është dhe në traditë, në kulturë kjo bërja kurban për kur të lind fëmia. Unë nuk e di, domethënë faktikisht në botën islam është e njohur. Është e njohur, ndërsa faktikisht ndër shqiptarët unë nuk e kam gjetur, nuk e di tek trevat shqiptare, po faktikisht tek ne, domethënë me futjen e islamit sërish, domethënë me ardhin e islam ose me rigjallërimin e islamit është futur si traditë. Hoxh Ismail Bardhoshi edhe këtë javë ka folur rreth kundërshtimit të prindërve. Ai ka përmendur disa format e tjera me të cilët fëmijët i hedhërojnë prindrit e tyre, ndërto është edhe vendosja e tyre në shtëpinë e të moshuarve. Gjithashtu të mërkurën në emisionin Kam një problem, Hoxh Muhammed Dërmaku kishte raste të ndryshme nga shikuesit që kishin shkruar në adresën elektronike të këtij emisioni lidhur me problemet e tyre, ndërsa disa të tjerë i paraqiten telashet e tyre nëpërmjet telefonatave. Një ndër format e mosbindjes ndaj prindërve është dhe rasti kur njeriu i jep përparësi bashortes kundrejt prindërve. Feja islame ka caktuar të drejtat e prindërve dhe të drejtën e bashortes. Një njeri i devotshëm, shpirt mirë, zemër gjerë, që ditë respektoj kufijtë e Allahut, ditë respektoj detyrat, i jep se cilit hakun. Prindërve ju jep hakun e tyre dhe gruas i jep hakun e vetë. Të drejtat e këtyre nuk bie ndesh. Mundet që njeriu, të më thënë, të kryej detyrimet si ndaj prindërve edhe ndaj gruas. Mirë po ka njerëz të cilët për shkak të sjelljes së keqe, ose nuk do respektojnë të drejtat e prindërve, ose nuk do të respektojnë të drejtën e bashkëshortes. Ka njerëz për shembull që janë të zënë diku me punë, janë punësuar diku në një vend larg prindërve dhe ndërkohë që prindët kanë nevojë për të, për praninë e tyre, për praninë e tij, për shërbimin e tij, ky i braktis. Nuk shkon që të gjendet pranë. Sepse do të ruaj punën, pasurinë, të ardhurat e kështu me radhë. Dhe kjo është shumë e rëndë. Ka shumë njerëz në kohën tonë të cilët lënë prindrit në buzë të varrit, moshuar, në pikë të hallit, se do të ruajnë vendin e punës në Itali, në Greqi, në Angli e kështu me radhë. Ose i lënë prindrit në një qytet këtu në Shqipëri, ndërkohë që ka nevojë të madhe për të dhe punon në një qytet tjetër. Një njeri i bindur ndaj prindërve nuk mund të veprojë kështu. Biri i merr prindrit dhe i çon, vajza ose djali i merr prindrit dhe i çon në azilin e pleqve. Edhe ky veprim është tejet i shëmtuar. Një njeri me sado pak burrni nuk do ta bënte këtë gjë. Një njeri me sado pak shpirt mirësi nuk do të arrinte deri këtu. E jeti nxirrte prindit nga shtëpia dhe t'i çonte
në azilin e pleqve se nuk ka të ardhur për të majtë veten gruan dhe fëmijët, për shembull, thon disa. Apo thot gruaja nuk e do këtë gjë. Dhe unë s'kam që të bëj tani, jam mes dy rrugve, o të ndaj gruan, ose të qoj, ose dhe të mbaj prindrit, ose të nxjerë prindrit nga shpia dhe të mbaj gruan. Një fjalë e keqe, një fjalë jo adekuate, një sjellje jo adekuate, ka mund që ajo të gjeneroj dhe të shëndërohet deri në një farë formët të bëhet problem. Dhe ai problem pastaj dikë mund ta lej pa gjumë, dikë mund ta preokupoj deri në përmasa më të rënda. Dikë tjetër pra është në gjendje që ta qes prej binarëve të jetës normale. Dikë tjetër mund të çoj edhe më larg, pra mund të mendoj se si në fakt ta shëroj plagën e tij shpirtërore dhe në një mënyrë pra të hakmerret ndaj personit i cili eventualisht ka shkaktuar tek ai problem dhe ndoshta edhe të mendoj në forma më të këqija të hakmarrjes deri te kriminalizimi i çështjes. Pra, thjesht problemi është i tillë që njeriu nuk e lë rahat, por njerëzit më të mirë janë ata që jo që kanë probleme, por njerëzit më të mirë janë ata që kur kanë probleme e që të gjithë jemi ata që kemi probleme, mëtojnë që problemet e tyre ti zgjidhin dhe mëkatet, pra nuk sjellin asgjë tjetër jashtë ta armiqësisë dhe urrejtjes së ndërsjellë. Dhe ja kjo është situata. Kur ai i cili ishte në gjendje të paguaj 300.000 euro për ty, pra ai ishte babaj dhe jo vetëm kaq, jo 300.000 euro, ai po të kishte 3 milion do të jepte. Ai po të ishte në nevojshme të jepte veshkat e tij, veshkat do të jepte. Ai po të ishte në gjendje të jep prej gjymtyrëve të trupit të tij, edhe jetën e tij është në gjendje që ta jap, sepse kështu në fakt i ka përshkruar i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Prindi është ai që e than fytin e vet, të mos shpenzoj për vetvete, vetëm që t'ia lë evladëve të vet. Por prap fëmia din të jetë kështu dhe mirësinë e prindit në fakt e kthen me mbrapshti dhe është vërtet kjo skandaloze. Atëherë, a ka vepruar ai mirë? Fillimisht ju them të respektuar teleshikues, mos të çuditeni, mos të habitni kur do t'ju themi se vet prindi ka vepruar mirë. Sepse kjo do të ishte një mas e cila atë do ta izolonte dhe do të ishte një mas preventive me të cilën prindi do të provonte që eventualisht djali i tij do të heqë dorë. Përndryshe, po shprehte ai armiqësinë ndaj tij, sigurisht se do t'ia merrte kompetencat dhe posedimin e banesës dhe do ta lënte në rrugë, po dëshironte që ai të vuajë për shkak të veprimeve të tij kaq negative, prindi do të vepronte në forma dhe mënyra të ndryshme, por ai ka zgjedhur një metodë tjetër, metoda e leqitjes që do të ishte një metodë besoj efikase në rastet të caktuara. Njeriu përveç se pranon se nuk meriton kush tjetër të adhurohet përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguar i tij, ai duhet të njohë edhe atributet e larta që ka Allahu. Kështu tha Hoxh Mustafa Tërniçi në emisionin Kushtet e Besimit. Allahu Xhelle Xhelalu i përkasin emrat më të bukur, emrat më të plot, emrat më të mirë, andaj ju luteni Allahun Xhelle Xhelalu me to. Është një ajet kuranor tepër madhështor. Pse është madhështor? Sepse nga një anë, Zoti do të na tregoj se emrat, cilësit, atributet hyjnore të Zotit fuqiplot janë të gjitha të plota, janë të gjitha të përkryera, janë të gjitha të përsosura, janë ato emra dhe cilësi me të cilat Allahu subhanahu wa ta'ala e ka treguar vetë vetën e ti krijesave që i ka krijuar. Në të njëjtën kohë pastaj, në të njëjtin ajet pra, Allahu fuqiplot u thot njerëzve, krijesave, fed'uhu biha dhe luteni ju Zotin me to. Ne si krijesa, jemi të dobta, jemi të mangëta, kemi nevojë për shumë gjëra. A është e mundur që ne në me mangësinë tonë të cilësojmë ashtu siç duhet diçka që është e plot? A është e mundur që ne me aq pak dije sa kemi,
aq pak aftësi sa na ka dhënë Zoti fuqi plot dhe Zoti i plot me emra dhe cilësitë e ti, ti atribuojmë atij cilësi nga vetja jonë, e mangët dhe e pakët, me dije shumë të ngushtë dhe cilësojmë Zotin që është i gjithdijshëm, andaj e shikojmë që mendja e shëndosh dhe arsyeja jonë, logjika e pasër, na mëson që qëndro o njëri aty ku je, qëndro o krijes aty ku po jeton, qëndro në brenda kufive tuaj, mos dil jashtë kufive, sepse Allahu Xhelle Xhelalu të krijoi ty një krijes, një njëri me aftësi të kufizuara në çështjen e mendimit, në çështjen e të folurit, në çështjen e ndjesive, në dëgjimin tënd, në shikimin tënd. Allahu është pushtet plot. As një sen më të vocër s'ka kriju me të kodë, shpirt e pa shpirt, gjithë shka është në qelë e në tokë, i ka kriju veç Zoti me vend dhe me qokë, në më ndofshin pakës dhe në vetë tanë, do mos do të nashkoj goja vetë për me thanë, ti e më i madhi o Zoti vërtet, në shdo far pik pamje, je një i patmet. Allahu Xhelle Xhelalu, ati i takojnë atributet më të mëdha. Nuk ka mundësi kur ne si krijesa ta cilësojmë Zotin fuqi plot me dëshirën, mendjen dhe ndjenjën tona, se përndryshe do të gabojmë, ashtu si kur kanë gabuar shumë prej krijesave, shumë prej njerëzve, shumë prej atyre që mendojnë dhe mendojnë si kur janë të dishëm, por faktikisht kanë gabu drejt për drejt në qenjen e Zotit, në cilësimin e ti, në atributet e ti, në emrat Allahut subhanahu wa ta'ala. Në përmjet Kuranit, Allahu u bën thirrje njerëzve që të mos jenë keq përdorues dhe në përkëmbës të pasurisë së njëri tjetrit. Këtë thirrje e komentoi Hoxh Agim Bekiri në emisionin e të ejtës mbrëma thirrjet hynore, ndërsa për rrugën e arritjes së udhëzimi i plot ishte një temë tjetër për cilën foli Hoxh Uthman Agoli në emisionin kujtime koranore. Thot Allahu i madhruar, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Mos e hani pasurin tuaj me të kot, me padrejtësi, thënë me batil. Për pos, illa në të kune të gjaratën, anë të rabë minkum, për pos nëse është një trekti që ju e bëni me pëlqim, me pëlqimin tuaj. Pas e thotë Allahu, kjo është puna e parë. Allahu na bën thirrje që të mos në përkëmbim pasurin e njëri tjetrit. Pas e thotë, wala taqtulu anfusakum, dhe mos i vritni vetvetet e juaja. Inna Allahe kane bikum rahima. Për arsye se Allahu është i mëshirshëm nda jush. Allahu ju urdhëron me këtë gjëra sepse është i mëshirshëm. Do thonë çdo pasuri që merret me niyet, me qëllim që të mos kthehet prapë dhe të mos kompenzohet me diçka tjetër. Do të thonë ajo është marrje e pasurisë. Pa marr parasysh pastaj a e ushqehesh me të, a veshesh me të, a e përdor për gjëra të ndryshme, për lukse të ndryshme të kësaj bote kryesorja. Marja e pasurisë tjetër kujt, jo në mënyrë të lejuar, dhe pa e kompenzuar të njëjtën, dhe pa pas në jetë që ta kthesh atë, kjo, në më thënë, kjo është e ndaluar. Dhe shprehja mos e hani pasurin tuaj, në më thënë, mos e shkatroni pasurin e tjetër kujt, duke mos menduar që ta kthesh prav dhe duke mos menduar që ta kompenzosh. Vjedh si në momentin kur vjedh nuk është besimtar. Më thënë, kjo e vret shumë dërgjegjën ati cili ka pranuar Allahun subhanahu wa ta'ala. Ka pranuar Allahun për Zot të vetin, ka pranuar Islamin, ka pranuar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe nuk mund që të ketë ndërgjegje të rahatshme një njeri i cili në përkëm pasurin e tjetër kujt e përdor vjedhjen për të arritur deri te pasuria e tjetër kujt dhe ai të jetë rahat sikur musliman, si besimtar. Është, më thonë, kundërthënëse. Është kundërthënëse, prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jep edhe kësilloj të themi sankcionimesh, të cilat nuk janë vetëm për dënimet
që duhet t'i merë në përkëmbësi pasurisë në këtë jetë, por është edhe për ngarkimin e ndërgjegjes së tij me një dënim të madh i cili do ta pret në botën tjetër. Ky Kur'an është zbritur me diturinë e Allahut Azza wa Xhel, me dijenë e tij, sepse është vetë Allahu Subhanuhu Teala që e ka folur dhe e ka zbritur këtë Kur'an. Pastaj thamë që kuptimin laroj befi nuk ka dyshim në të. Domethënë që ky libër, çdo informacion që vjen në të, çdo ligj që vjen në të, nuk ka dyshim dhe duhet jemi të sigurt se është i vërtetë dhe është i drejtë. Prandaj ne duhet t'i pranojmë, t'i pohojmë dhe të impenjohemi maksimalisht për të jetuar sipas këtyre dispozitave dhe ligjeve. Pastaj thamë që nuk ka dyshim dhe ai është i sigurt nga ndryshimi. Askush nuk mund ta ndryshojë, ta tjetërsojë. Prandaj dhe ne ecim të sigurt dhe që në hapjen e këtij libri Allahu Subhanuhu Teala i qetëson zemrat tona, që ne duhet të impenjohemi tërësisht dhe me siguri të plotë, të qetë, që nga ky libër kemi për të marrë gjithçka që kemi nevojë për udhëzimit. Prandaj dhe na tha Allahu Subhanuhu Teala që ky është udhëzim për të devotshmit. Të besosh në botën e fshehtë duke filluar që me besimin në Allahun Azza wa Xhel. Pra ne besojmë në të fshehtën, edhe pse nuk e kemi parë Allahun Azza wa Xhel, ne kemi parë krijimin e tij. Kemi fakte të padiskutueshme në gjithësinë që ka krijuar Zoti, madje edhe në vetë vetë tona. Sigur se na urdhëron Allahu Subhanuhu Teala dhe thot: "Wa fi enfusikum afala tubsirun?" Dhe në vetë tuaja a nuk po shikoni? A nuk po vështroni në vetë vetën tuaj si e ka krijuar Allahu Subhanuhu Teala këtë njerëz? Pastaj si ka krijuar gjithçka që na rrethon? Ëh? Tokën, diellin, hënën, ajrin, ujin, bimësin, botën shtazore dhe gjithçka që ne e shikojmë këtë dynja. A nuk është një tregues i ekzistencës së Allahut Azza wa Xhel dhe i një krijues i madhështor, të ditur, të urtë, të plot pushtetshëm, të mëshirshëm dhe të butë, i cili përkujdeset për gjithçka që ka krijuar? Pra edhe pse ne nuk e shikojmë, së pari ne besojmë Allahun Azza wa Xhel. Prandaj Allahu Subhanuhu Teala për treguar se ata që përfitojnë plotësisht dhe korrektësisht në udhëzimin e Kur'anit janë ata që falin namazin. Jo i falin, por e përkryejnë namazin. E përkryejnë sepse Allahu Subhanuhu Teala thotë yuqimuna ssalata. E përkryejnë namazin dhe duhet me domosdo që robi dhe robëresha Allahu Subhanuhu Teala ta falë namazin rregullisht dhe të përpiqet ta përkryejë ata. Ta përkryejë jo vetëm duke falur farzat. Por pjesë e përkryerjes së namazit është dhe falja e suneteve, dhe falja e namazeve nafile, sikur se ka ardhur në hadithet e profetit sallallahu alejhi wasallam. E para gjë që do të pyetet robi ditën e gjykimit është namazi. Madje edhe në varr. E para punëve që shihet dhe llogaritë do të jetë namazi. Nëse namazi nuk është i plot farzi që ka falur, atëherë kërkohet shihni se mos robi ka diçka prej nafileve ose prej suneteve për ta plotësuar këtë farz dhe detyrim ndaj Allahut azza wa xal. Në emisionin Ecim së bashku na shoqëroi Hoxh Lukman Hoxha. Në pjesën e parë të këtij emisioni trajtuam pyetjet të cilat kanë arritur me mesazhe, ndërkaq që në pjesën e dytë të këtij emisioni inkuadruam edhe telefonata të ndryshme të cilat gjithashtu paraqiten pyetjet e tyre. Besimi i joni muslimanëve i helsunetit në veçanti është se xheneti dhe xhenemi janë të krijuara dhe ato ekzistojnë që tani, por janë në një botë që nuk kanë të bëjnë me këtë botë. Dhe ajo që pejgamberi i Allahut i ka parë njerëzit duke përjetuar knatësitë të xhenetit ose duke dënuar me dënimet e zjarrit, janë që i përjetojnë njerëzit në këtë botë, por edhe që do t'i përjetojnë botën tjetër, por i dërguari i Allahut është paralajmëruar paraprakisht. Mirë po, ka shumë vepra sikur se shpirti i dëshmorëve, shahidave, i cili domethënë është në fluturon në për xhennet me shpendin e gjelbërt, me krah të gjelbërt dhe të mirat që Allahu ka përgatitur për banorët e xhennetit, do të thotë se xhenneti ekziston, por hyrja përfundimtare akoma nuk. Domethënë njerëzit që vdesin prej kësaj jete deri në jetën kur do të dalim në gjykim para Allahut Azza wa Xal, quhet jeta e berzahut. Domethënë është jetë mes dy jeta e varrezave. Shkuarja në ekskursion, do të thonë, është fjala për vajzat, për femrat, ashtu si që u cek, do të thonë edhe gjatë pyetjes, dihet se është ndaluar dhe këtë dije e kemi
të transmituar nga i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë nuk i lejohet një femre të udhtoj pa mahrem në një distancë e cila zgjat domethënë një ditë e një net, një ditë e një natë domethënë të asaj periudhe kohore kur është thënë hadithe që i bjen domethënë në një udhtim që shkurtohet namazi që është diku në rreth 80 sa kilometra. Dhe nëse udhtimi është i tillë ose më i gjatë sikur të shkuara në Shqipëri që është konkret mos me shtjellu më gjatësisht, hyn në hadithin që ndalon udhtimin pa mahrem. Domethënë kjo nga kuptimi bazik. Leximi i Kur'anit pa tejvit, fillimisht themi që nuk është i preferuar, sepse Kur'ani është zbritur që të lexohet ashtu si është zbritur. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka këshilluar edhe sahabët, nëse doni që ta lexoni Kur'anin ashtu si është zbritur, merrni mësim nga Ummi ibn Abdi, do të thonë nga Abdullah ibn Mesudi, që në një farë formë i ka motivuar sahabët që ta lexojnë Kur'anin në formën më të bukur dhe më të rrjedhshme. Por ja që nuk është ndoshta mundësia t'i kthehemi sërish të gjvidit, të mësimit, për shkak të kohës, për shkak ndoshta edhe pamundësis për t'i perceptuar tani detajisht regullat e të gjvidit. Për këtë nuk ka ngarkesë fetare. Madje i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ai i cili lexon Kur'an dhe ka pengesa gjatë leximit, qoftë në aspektin e të gjvidit, qoftë në aspektin e shqiptimit, shkronjave, kështu me radhë, ka të Allah zëgjel dy shpërblimi. Hebrejt dhe të krishterët në kohë të lashta kishin një vlerësim jo njerëzor ndaj femrës. Ata e quanin si të ndyrë dhe që nuk ka hapsir në familje, dërsa Islami dha dritën e duhur që femra e meritonte. Kështu u shpreh Hoxh Sadat Rustemi në emisionin Këndi i Gruas. Hebrejt bëjnë akuza ndaj femrës që nga lindje e saj, pra ishte e pa dëshiruar që nga lindje e saj. Mirë po, akuzat në mënyrë direkte ndaj femrës i bën që nga momenti kur femra e parë, praktikisht Eva si pas tyre, apo Hava, Allah qoftë e kënaqur me te, si pas tyre kur bëri gabimin me ngrënjën e pemës që ishte ndaluar në xhenet. Ndaj, do të mundohemi që të bëjmë një shkputje të citateve që kanë ardhë edhe në dhjatën e vjetër, edhe në dhjatën e re, apo praktikisht në zanafilën që flitet për gabimin që e bëri Hava nga se si pas mësimeve biblike, në të dy dhjatat si aja e vjetra dhe kjo e reja, jam veshin gabimin Havës ose femrës. Si pas mësimeve tona fetare, femra është e lirua nga obligimet gjatë ciklit menstrual apo gjatë lehonis deri sa të pastrohet. Kështu pohojnë edhe studiues të tjerë, por edhe mjek, edhe neuropsikiatër, të cilët thonë se femra gjatë ciklit mujor, pra është në nën presionin e smundjes, ka ngarkesë psikologjike. Ndaj edhe te studimet të tjera, femra gjatë këtij cikli, pra gjatë ciklit menstrual, duhet të jetë e kujdesshme dhe e vëmendshme në qëndrimet e saj. Dhe shumë të janë ata të cilët i druhen femrës në vendimmarrje gjatë kësaj periudhe, nga se pra ka presion. Ndaj kështu e ka përshkruar dhe Kurani. Privimi i femrës nga të drejtat e përgjithshme jetësore nuk kishin të bënin vetëm me aspektin shpirtëror dhe fetar. Mirë po edhe me aspektin social. Ndaj edhe nifet një fenomen i njohur të krishterët, sukur që është murgëria apo ashtu si që quajnë ata celibati. Pra, të krishterët, këtë mendim të tyre dhe këtë qëndrim të tyre për t'ju shmangë pra martesës ose vendosja e ligjit të murgëris apo celibati, erdhi si rezultat i mos pranimit të qenjes njerëzore të femrës, apo e njifin atë si të ndytë. Ky realitet apo ky fenomen të krishterët njifet nga Papa Gregori i 7, ma praktikisht ky vendim u mor në vitin 1074 në selin e papave në Rom. Edhe pse realisht realiteti i murgëris
është i njohur edhe me zbritjen e shpallës së fundit. Praktikisht pra, murgrin e ka lancu edhe Kur'ani. Njëriu që nga krijimi i tij, normalisht tash këtu duhet të nëndon rrugët e verzioneve, se normalisht, varësisht nga ideologjia, varësisht nga perceptimi, bëhet edhe prezentimi i verzionit të njeriut. Apo, për shambull, islami që nga dita e parë e njeriut në këtë botë, e sjell njeriut si një krijes të përkryer, e sjell njeriut si një krijes me karakter udhëheq të kësaj bote, e sjell njeriut do të thotë si një krijes të Allahut Azogjel, e cila me të vërtit është e formuar. Po, i mungon mjeti transportues, por inteligenca është pikrisht aja, aftësia është pikrisht aja, urësia është pikrisht aja që e kishte edhe njeriu i parë, sikur se ka edhe ky sot. Apo, andaj janë disa vlera që nuk evoluojnë, janë disa vlera që nuk pranojnë ndryshime, ato mbeten vlera të vazhdueshme. Dhe njeriu në këtë rrafsh nuk ka evoluar absolutisht. Po ky njeriu ka evoluar për keq, si thon, ka humbur në origjinë apo jo? Ka humbur nga se njeriu ka luftuar për të liruar nga sllavëria dhe robëria. Apo, ne e dim se periudat më të errëta të njerëzimit janë periudat e sklavrisë dhe robërimit. Kur njeriu e ka sklavruar njeriun, kur njeriu e ka robënuar robin, e ka privuar nga të drejtat elementare, ja ka cënuar liritë e tij. Kjo është këtë periudhë më të mëshme të njerëzimit, apo. Dhe njeriu mendon se ato i ka të kaluar. Apo, dhe ka kaluar tash një fazë të lirisë të tij. Ndërsa sot njeriu është si asnjëherë më parë më i robëruar. Po, nuk kemi ato pamje me zinxhir të lidhur, apo nuk kemi ato pamje ku karavane udhëhiqen me mira njerëz dhe këta janë sklavërit, nuk kemi këso pamje. Nuk kemi pamje të tregjeve ku shiten njerëzit, është e vërtetë që nuk kemi këso pamje. Por a kemi pamje të tregjeve të tjera ku shiten njerëzit? Po kemi. Me gjithë dallimin që kemi, ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, kullukum min Adam, wa Adam min turab. Të gjithini nga Ademi, Ademi është nga dhe jo. Të gjithimi nga Ademi, a është e mundshme që vëllezrit që dalin për një babë, derin këtë mas të armicohen, derin këtë mas të urrehen, derin këtë mas të luftojnë njëri me tjetrin, pse vëlla kjo? Pse? Për shkak se nuk jemi ata që na dëshiroi baba. Nuk jemi ata që ishte baba kështu, për këtë arsye. A i bartim sot ne koncept të njëjta dhe kuptimet të njëjta, sikur që i kishte baba i njerëzimit Ademi e Alisam, që për hir të tyre konceptet dhe kuptimeve me lagët i ranë sejtë. A i kemi këto? Nuk i kemi. Në vazhdim shikues të nderuar, ju ftojmë të ndjekim së bashku për mbledhjen nga tema që kemi trajtuar në emisionin Zëri Arsyes. Po këqyre, në botë po thënë që në jemi shumica të ashti kur të marrish, Egjiptin, gjysa Egjiptit të shro. Këto kërkush se besën. Po që ta që ka studiu, ne ta thënë vërtetën që ka është. Ose gjysa Elbasanit në Shqipni, jo në Romë. Pse Shqipni vetë jëmë, ko një lejkon pa. Romë të ma shumë ka në Evropë, pi Evropës që Rumunia thash, është vend parë, mandej vjen Macedonia, a para Macedonisë edhe para Rumunisë është Turqia, me 5 milion Romë. Mirë po, nuk thëjmë vetit që janë Romë, jashtë në qofë se qilejmë, dy vetë, unë e njofi, ajmë një, edhe e këshyrë shmajtën djathën, mës tash e kush, mundët me bisedu. Edhe Turqia ka qenë këtu 500 vjetë, na imi konë Romë. Edhe Serbia 100 vjetë, na imi konë Romë. Karë Gjermani, Hitleri malë, me Shqipnin e malë, 28 miliona me pula me zokë, na imi konë Romë. Kur Romët s'kanë qenë në ullësi? Kur Romët s'kanë qenë diku në përvendet të lartë? Këto po thëmë për konat e kalush.
Po, sa është numri i romëve në Kosovë? Keni statistikë për Kosovë? Kosovë para luftës ka pas 100 e disa mijë romë. Tani? Vetëm Prishtina ka pas 7000. Kurse sot jemi vetëm 250, 2500 romë në Kosovë. Mm-hmm. Pse jonë jashtë Kosovës. Thashti e kemi bo abetarën e parë, mm-hmm. për 8 prill në kalon Ministri i Arsimit, i falenderoj piktuit, mm-hmm. edhe i përshëndes Ministrin, edhe zavens Ministrin, që na kanë pregadit, na kanë lonë, e thashti kur të nisat vitiri i shkollon, do të kemi edhe shkolla në gjuhën amësore rome. Dhe thot, deri më tani, detyrimisht fëmijët është dashur të mësojnë në gjuhën shqipe. Ashtu. Jo gjuhën amësore, s'kam pas. Mm-hmm. Po, si keni arritur ta ruani gjuhën? Po, këshyre gjuha dhe tradita, kur nuk hup në qofë se e pranon atë shka je. Mm-hmm. Qofë se nuk e pranon shka je. Unë ku me shku, kur në vesin shka e, thomë rëmje. Të ndëruar të lëshikues, kemi arritur kështu në fund të emisionit të sotëm Kolazhi Javor. Falënderit që në ndoqët, mirë pafshim herave të tjera. Selamu alaikum.